Kablo dhe telat elektrik të përhapur gjithandej në përqytet, si në pjesën muzeale dhe në atë të poshtme të saj, janë kthyer në bezdi dhe rrezik për banorët e Gjirokastrës. Ata thonë se duhet të ndërhyet në sistemimin e tyre. Këtu është mire të veshë, gjithandeja. Sa vene dhe shtohen këto? Sa vene shtohen? Shtohen. Edhe kryesoria është që janë këta kablorët që e bëjnë të punë. Kablorët. Pa përsa për këtë telefoni sa o sa vete dhe... I prishin sistemin Gjirokastrës, spamin, imazhin, duke që se janë popullet prapa në gjithë qytetin? Po pa tjetër. Kjo që kur janë tele për të varu robot. Janë sistemuar aq mirë, sa s'ka më se ku të vejnë. Duhen sistemuar, ju e shikoni vetë, s'ka nevoj për koment. Dhe dhe ndorë këta. Dhe dhe ndorë të regullojnë. I prishin imazhin qytetit e Gjirokastrës? Pa tjetë që i prishin. Gjirokastrë e tradicionale. Janë të nevojshme për sepse prishin imazhin e qytetit. Mos sistemimi i tyreve shtëtira që i prishin gjithashtu imazhin qytetit të gurt, ndërsa këto të fundit shtohen dita ditës.